Megjithëse kanë kaluar më shumë se 2 vite nga tërmeti i 26 nëntorit 2019, në Durrës vijon shembja e pallateve që janë dëmtuar në mënyrë të pariparueshme. Ditën e nesërme do çembet një ndërtesë gjashtëkaçe në lagjen numër 13, e njohur si zona e plazhit. Godina ndodhet në njësinë administrative numër 5, rruga David Selenica numër 18. Bashkia e Durrësit bën me dije se ky pallat do të prishet me shpërthim të kontrolluar në zbatim të vendimit të Këshillit Bashkiak dhe ekspertizës së thelluar të Institutit të Ndërtimit Tiranë. Për arsye sigurie, autoriteti vendor i kërkon të gjithë banorëve dhe bizneseve që ndodhen pranë këtij pallati që ditën e martë nga ora 12 deri në 16 të largohen nga banesat dhe subjektet e tyre, si dhe të marrin masa duke lënë hapur dritaret dhe dyert e banesave apo subjekteve, të ulin në dysheme, televizor, kompjuter, si dhe çdo pajisje tjetër që e shohin të arsyeshme. Shpërthimi do të kryhet në orën 14 nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit Durrës në bashkëpunim me Inspektoriatin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit dhe forcat xhenierë të ushtrisë.